110 vjet më parë gjuha shqipe vendosi themelin e saj, një alfabet të vetëm me 36 shkronja. 160 delegatë dhe dietarë anë mban vendit u mblodhën në 14 nëntor deri në 22 nëntor në manastir të Maqedonisë, aso kohë qendra e vilajetit për të përcaktuar alfabetin e gjuhës shqipe. Deri në këtë moment ishin hartuar disa alfabete ku një prej tyre ishte edhe ai i Istanbulit. Por edhe ai u hodh poshtë pasi shkronjat jo latine nuk ishin të përshtatshme për bashkimin kombëtar gjuhësor. Kryetari i Kongresit u zgjodh Gjergj Fishta dhe sekretare Sevasti Qiriazi. Ata dhe shumë të tjerë këmbgulën që gjuha shqipe të mos shkruaj as me shkronja arabe, as me shkronja greke, por në alfabetin latin, çka nënkuptonte mos nënshtrim ndaj otomanëve dhe grekëve. Me votë unanime, Kongresi vendosi që gjuha shqipe të shkruaj në alfabetin latin me 36 shkronja, të cilat i përdorim edhe sot e kësaj dite. Në këtë përvjetor, Presidenti i Republikës Ilir Meta është nisur drejt manastirit për të kujtuar këtë datë rëndësishme në historinë e gjuhës dhe letërsisë shqipe.